mbroma. Sali Berisha përjetoi të shtunën në orët e tij më të këqija. Jo vetëm nuk e mori dot selinë e Partisë Demokratike, por Befas mësoi se Lulzim Basha paska qenë nxënësi i tij më i mirë edhe në skenaret e dhunës. Kryetari i Partisë Demokratike befasoi me mbajtjen e premtimit të tij për çdo skenar që do t'i serviste Berisha përballë. Të shtunën pasdite, pasi ndroi xhaketën pis dhe të vërzhubër dhe pasi drejtoi flokët e shkupurisur, Berisha u shfaq sërish para gazetarëve, por i zymt dhe nuk arriti të artikulonte një datë të saktë se kur do të mësynte sërish Selin Blu. Por nuk harroi ama të bënte paralajmërime mafioze se tashmë Lulzim Basha thuajse ishte në gjak me të. Për më shumë, kjo dalje ishte dhe pranimi disfatës së Berishës në ditën e tij të fundit në PD, siç ndoshta me të drejtë e cilsoi dhe Lulzim Basha. Por po atë ditë, në fillim të protestës, Sali Berisha bëri thuajse një paralajmërim ndaj një antare të gjykatës kushtetuese, e cila është bashkëshortja e nënkryetarit të PD-së të kuvendit Enkeleda Libejajt. Pas një paralajmërimi të Spartak Brau se mbështetës të Berishës mund të rrezikonin jetën e zotit Alibejaj, kjo lëvizje ishte sinjali i parë i aleancës së ardhshme të Berishës me Ilir Metën, çështja e cilit bie në 30 mars në tryezën e gjykatës kushtetuese Xhaferllari. Por dhe paralajmërimi i Berishës dhe i Braus treguan gjithashtu edhe zjarrin e kryqëzuar nën të cilin gjendet leadershipi aktual i PD-s. Selia Blu u la për 3 orë nga policia nën mëshirën e dhunës së hapur në mes të ditës dhe në mes të Tiranës. Dhe drejtuesit e saj reaguan vetëm kur kori i mediave të doktorit hodhi në treg lajmin e rrem se Basha kishte përdorur gaz lociedhës ndaj protestuesve. Një sinjal dhe jo dhe aqis bet se majoranca e Ramës po përkon e knaqur barkun me atë që po i ndodh PD-s me shpresën se kështu Partia Demokratike do dalë edhe më e dobët në përballjen e ardhshme elektorale. Gjithsesi, Sali Berisha është karma më e frikshme e Partisë Demokratike dhe e Lulzim Bashës. Pasi u përballë dhe sulmoi gjithë selitë e ministrive për muajt e tërësh në 2019, pasi hodhi bomba me molotov dhe theu dyer, pasi bëri thirrje bjerrini me grush kundërshtarëve përballë, Befas, Basha dhe të tit pan fantazmat e së shkuarës në derën e Partisë Demokratike. A do të mundet ai të ringrej partinë pas Berishës? A do të mundet Basha të përballet me Ramën, i cili çtunën gjetet e komoditetin të bundithirë demokratëve që t'i bashkoheshin atij dhe t'i linin dy kufomat e PD-s, siç quajti ai Berishën dhe Bashën, të përleshen me njëri tjetrin? Sot Partia Demokratike rinisi aktivitetin politik duke denoncuar aferat e qeverisë, por dobësia e saj është e dukshme. Një debolez që nuk i bën mirë demokracisë dhe ekuilibrave në vend. Ajsa dhe Fatmir Xhafa e shprehu këtë dukshëm në kundërshtim me linjën e partisë së vet. Duket se Berisha e humbi Partinë Demokratike, por Bashës i duhet ende punë të gjejë vota, aq më tepër për të fituar zgjedhjet. Për këtë do flasim sonte. Sigla.